Juliana, também é uma pessoa espalhosa. Uau, s'kam me. Do më thënë nuk isha pa nasi koncert ka shumë njerës. Dua t'i përgëzoj organizatorët me të vërtet. Orkestër pra Filharmoninë e Prishtinës, komunën gjithashtu për të mundur për të realizu këtë mega koncert. Wow, sa të shpamonë që nuk para që parë e rishtinës. Eko, unë Shqipetin e kam përë, përësishë jetës, dalë vetë në shqiptari që jeta e ka hedhë, një të kërë që ka atje, po Shqipetin e shkërë që të kote, asë njësë kam pas ka shumë emocione, tjepë e sinqerë, zakonisht të për shumë ishe, s'kam emocione, ku tjetë e plëndë me njerëzë dhe s'të për për shumë për shtytë, po ishte emocion tjetër. Unë duha të falenderoj edhe Jona Sofi, me Dardanin, ata kanë qenë iniciatora në Pri Hajde. Êshtë rrugë gjatë, Amerika nuk është Europë. Duhet të planifikosh të shkon gati 2 dit rrugë, të shëndrosh avione. Nuk është edhe aqë të njështë, sepse këj gardja këtë ishte para sezonë. Por jam leti, u më daqa shumë prekullishtë. Po, kam 3 projekte në fakt. Po, fatë njështisht, si shdo artist tjetër, jemi në jena të një marketi që s'ko të jetë atë që për mundohë, atë që për bërë, paketisht. Më dhe unë bashkë me turbën, janë njësa ma pop folk, të përsira një performance, a njëra ka bërë lës me një artist me e përgjës të konë që ka i. Jemi për djekë e tosë bashkë, është një konë që ndë të përqetë pati së përqetë. Për momentin, jo, tjetë të përqetë. Shtu që falimderit e mlerësoj shumë. Falimderit shumë, po shpesoj që kemi pasur shumë sukses. Falimderit shumë. Jeni e lëvë të i. Falimderit shumë.